Ne do diskutojmë sot lidhur me mënyrën se si duhet kujdesemi për paraqitjen tonë, për fizikun, pasi ka kaluar kjo periudha festive, pasi ne kemi konsumuar së tepërmi dhe do duam të rikthehemi në linjat tona të mëparshme trupore dhe na ndihmon e ftuara e ditës. Kam kënaqësinë të kem të ftuar Anila Kalleshi në studion tonë. Mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetë. Anila, për gjithë shikuesit që e njohin tashmë, pasi jeni një personazh i njohur që na jep në shpeshherë këshilla, dietologe dhe specialiste dobësimit. Duke qenë se siç e thash, jemi rikthyer nga kjo periudha festive, kemi konsumuar shumë produkte, shumë prej tyre me kalori të shtuara. Nga duhet t'ja nisim tani, Anila? Si fillim, jemi me 3-4 kg më tepër, besoj, pjesa më e madhe e personave që kanë konsumuar ato vaktet e bollshme të festave të fund vitit, dhe do këshilloja një reduktim të sasive dhe të kalorive. Kuptohet, duke shmangur yndyrnat e tepërta, sidomos ato të ngopura, bëhet fjalë për gjalpin dhe për dhjamrët e ndryshëm, mishrat me dhjam kryesisht. Gjithashtu duke shmangur karbohidratet, bëhet fjalë për karbohidratet e procesuara, ato të cilat i përftojmë nga marrja ndoshta e ëmbëlsirave pafund. Mendoj që tani duhet i themi stop ëmbëlsirave dhe t'i kthehemi në jetën normale, duke bërë një reduktim të këtyre kalorive në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Duke marrë të gjithë nevojat energjike me yndyra, proteina, vitamina, minerale, karbohidrate, por në sasinë e duhur. Sa kohë do të na duhet për të rikthyer në atë gjendjen e mëparshme? Për të marrë kilograme merren shumë shpejt, për të hequr duhet 2 fishe, 3 fishe i punës që është bërë për të marrë. Pra duhet ndjekur shumë kalori. Dhe duke menduar që personat zakonisht që marrin shumë shpejt kile, kanë një metabolizëm të ulët, duhet të arrim të kuptojmë se cila është ajo vlerë kalorike që duhet të ulim nga menuja jonë ditore për të rregulluar këtë metabolizëm. Pra duhet një punë shumë e madhe, një aktivitet fizik shumë i madh ndoshta, ecje në ajër të pastër 30-40 minuta në ditë do ishte mrekullueshme, një ecje e shpejtë kryesisht. Kjo bëhet për të rritur metabolizmin, duhet të bëjmë një dietë detoksikuese, e cila do ishte shumë e rëndësishme për të bërë në këtë momente, në mënyrë që metabolizmi i karbohidratëve të marrë dhe proteinave të përshpejtohej. Kryesisht me agrumet do ishim shumë mirë, një dietë pastruese, bëhet fjalë për lëngun e portokallit, të qitrës, të limonit dhe të dy karoteve, çdo mëngjes do ishte mrekullueshëm. Edhe lëvizja, ju theksuat, është një komponent shumë e rëndësishëm, duke qenë se edhe një pjesë e mirë e shikuesve që janë dhe duke na ndjekur nisin sot edhe aktivitetin e tyre, punët kanë filluar, jemi në lëvizje. Çfarë ndoshta aparaturash na ndihmojnë neve për të dobësuar, për të arritur në atë gjendjen tonë të mëparshme? Si funksionon kjo pjesë edhe në qendrën tuaj? Trajtimi me aparatura në fakt është një trajtim i cili është një trajtim intensiv, zgjat rreth 3 orë dhe bëhet me aparature të cilat penetrojnë 6 cm në epiderm, duke bërë shkrirje djegje dhjamrash. Në fakt, kjo bëhet për persona të cilat nuk janë shumë të vullnetshëm ose nuk kanë mundësi për të bërë një aktivitet fizik apo nuk kanë atë vullnetin e duhur ndoshta për të marrë me një aktivitet fizik. Është një gjimnastik pasive, e cila në fakt nuk ka efekte anësore, nuk shoqërohet me efekte anësore, përkundrazi, ndihmon mjaft mirë në përshpejtimin e metabolizmit të qelizave, të ndihmon mjaft mirë në detoksikimin e organizmit, gjithashtu në rigjenerimin e qelizave. Bëhet një trajtim i cili zgjat 3 orë dhe bëhen 5 procese në njëjtin moment: dobësim, modelim, trenim, tonifikim dhe detoksikim. Dobësimi konsiston në humbjen e kileve në çdo seancë, personi humbet 1 kg, 1,5 kg. Në fakt kjo nuk është peshë reale, pasi ka dhe lëngje brenda, por në 10 seancë arrin të ruash një 6-7 kg rënje në peshë ose rënje në perimetër 10-12 cm. Modelimi konsiston në ngjeshje në forma. Në zonë me problematike punohet 2 fish 3 fish për të hedhë më shumë tek ato zona. Drenimi bën optimin
formimin e dhjamrëve, nuk i lë dhjamrëve të rinë masat të ngurta dhe të formojnë shtresa të tëra, por i copton në mënyrë që të jetë më kollaj të dalin jashtë. Tonifikimi është shumë i rëndësishëm. Kemi parë shumë shpesh njerëz të cilët bëjnë dieta të rrepta dhe në sajt të këtyre dietave fillojnë të humbasin masë muskulare duke ju lëshuar tonusi i lëkurës. Më pas, detoksikimi është një proces akoma më i rëndësishëm pasi bën nxjerrjen e toksinave përjashta. Në fakt gjatë gjithë kësaj periudhe ne kemi bërë një mbingopje të organizmit të mbytur në karbohidrate dhe yndyrna, të cilat janë goxha të dëmshme për organizmin dhe fillojnë krijojnë stresa të ndryshme që është vështirë për t'i hequr. Pastrimi nga toksinat është një proces i mrekullueshëm për të gjithë qelizat, jo vetëm për ato që vuajnë nga masa diamore, por edhe për njerëzit e tjerë është shumë i mirë pastrimi nga toksinat. Po, edhe më konkretisht, kemi edhe një material që ndoshta e shpjegon më gjerësisht këtë që ju po thoni? Po, patjetër. Po. Dhe do ta ndjekim, e shikojmë së bashku këtë momente dhe rikthehemi përsëri në studio për të komentuar në vazhdimsi mënyrën se si duhet arrim në gjendjen tonë të mbarshme, se si duhet të trajtohemi. Ndjekim materialin. Procedura është një procedurë që do zgjasë rreth 3 orë, ku do kryen 5 procese në njëjtin moment: dobësim, modelim, drenim, tonifikim dhe detoksikim. Të gjitha aparaturat në vazhdimsi do kryen këto funksione. Trajtimi do zgjasë rreth 3 orë dhe në këto procesi dobësimit do jetë çdo ditë rënja 1 kg, 1,5 kg. Në fakt nuk është peshë reale dhe në 10 seanca goca do arritë të humbasë 6-7 kg rënje në peshë. Më pas, modelimi, pra si dim që çdo person ka probleme në zonat të caktuara, do theksohet më tepër në zonat ku vajza ka nevojë për të humbur më shumë kilograme. Drenimi bën coptimin e dhjamrëve, nuk i lë dhjamrët të rinë në masa të ngurta, por i copton në mënyrë që të jetë më kollaj të dalin jashtë. Modelimi ka të bëjë me perimetrin, me ngushtimin e perimetrit. Tonifikimi, pas çdo seance, goca do tonifikohet në mënyrë që mos të varet, të qullet, të zbutet, të ketë një tonus të butë të lëkurës, por të jetë më tonifikuar. Dhe detoksikimi, ai që është procesi më i rëndësishëm, pavarësisht se goca ka ardhur për të humbur ca kilograme të tepërta, është procesi më i rëndësishëm i cili ka të bëjë me nxjerrjen e të gjitha toksinave përjashta. Dalja e toksinave përjashta nuk bën më akumulimin e dhjamrëve, krijon rigjenerim qelizash të reja dhe një pastrim të trupit në total. Kjo aparatur bën shkrirjen e djegjes së dhjamrëve 6 cm në epiderm. Në fakt është një terapi fotolight, fototerapia, njihet shumë mirë. Efekti i dritave të kuqe, blu, verdha dhe jeshile, të cilat ndikojnë mjaft mirë në përmirësimin e qelizave, në shkrirjen e dhjamrëve, në ndarjen e qelizës dhjamore nga qeliza normale. Pra është një terapi e cila do t'i funksionojë shumë mirë gocës për të humbur ato kilogramet të tmerrshme që ndodhen në organizmin e saj. Që goca po bën është një në vazhdimësi të trajtimeve të dobësimit. Natyrisht dhe kjo funksionon në sajt të fototerapisë, do shikojmë që pothuajse të gjitha aparaturat kanë brenda të inkorporuar infrared. Infrareti është shkurues i mbi 1200 sëmundjeve ndër to, kuron shumë mirë dhe dhjamin dhe celulitin.
procedura e fundit që Blerta do bëjë sot. Si që shikoni, edhe kjo konsiston në sajtë të fotolajtit, fototerapis. Besoj që Blerta do ngjili jeshtë dhe këmështë të knashu nga për trajtim që ka bërë sot. Ja pra ne jemi rikthyer përsëri në studio pasi patëm mundësi Anila të ndiqnim disa momente nga puna juaj në qendrën tuaj me vajzën në fjalë, edhe për shikuesit për të mësuar më shumë sa kohë kishte vajza që ushtroi dhe sa zgjat është para shikuar. Ne punojmë me paketa 10 ditore në fakt dhe ajo varet nga klienti. Në fakt që në momentin e parë që personi prezantohet, bëhet një punë shumë e madhe për të arritur për zbuluar në fakt shkaqe që e kanë çuar personin të ketë të mbipesh. Kuptohet tani në këtë periudhë janë në fakt ushqimet hiperkalorike që kemi marrë gjatë periudhës. Por ka persona që janë gjatë gjithkohës. Mund të jetë një predispozitë gjenetike, ndoshta marrja e disa medikamenteve të cilat çojnë shtimin në peshë, mos funksionimi mirë i gjendrës tiroide, janë shkaqe shëndetësore apo shkaqe të tjera ndoshta edhe konsumimi pse jo i tepërt dhe abuzimi me ushqimin që mund të jenë shkaktar për këtë. Edhe në momentin që ne arrim të kuptojmë pak a shumë se cili është faktori apo shkaku që ka çuar në shtimin në peshë të personit, bëjmë një analizë trupore ku shikojmë masën dhjamore, idrike skeletore, metabolizmin dhe muskujt e personit që do t'i nështrojë terapisë dhe në sajtë të kësaj analizë trupore, pra duke përcaktuar saktësisht të parametra, arrim të përcaktojmë në fakt dhe një regjim ushqimor që klienti gjatë trajtimit dhe pas trajtimit duhet i nështrojë në mënyrë që të konsumoj në fakt 5 vakte, por në sasira të reduktuare dhe varet për çfarë ka nevojë personi. Në qoftë se ka një ritension hidrik, një mbajtje të lëngjeve në organizëm, ne do japim produkte ushqimore të cilat bëjnë shkarkimin e këtyre lëngjeve nga organizmi, apo në qoftë se kemi masë dhjamore, pse jo, ushqime të cilat përmbajnë ndoshta bromelin apo një produkt tjetër të cilat ndikojnë mjaft mirë në shkrirjen e dhjamrave. Edhe duhet flasim edhe për efektet anësore. Në fakt pasi shqetësohen një pjesë e mirë e shikuesve ose atyre që kanë probleme mbi peshën, më mirë themi, edhe që do duan të vinë të bëjnë trajtime të tilla. Ka shumë aparatura që ne pam aty. A ka efekte anësore? Aparaturat në vetvete kanë të inkorporuar infrared. Infraredi, rrezet e diellit ndahen në dritën e dukshme në infrared dhe në ultraviolet. Ultravioleti janë solare dhe furat e thonjve, të cilat mendohet që janë rreze kancerogjene dhe por është e vërtetë që jo çdo kujt mund t'i aktivizojnë këto qeliza kancerogjene që ekzistojnë në trup. Ka shumë njerëz që bëjnë solare dhe nuk kanë asnjë lloj problemi me kancerin e lëkurës, ndoshta apo furat e thonjve, që nuk është se kanë problematika. Të gjithë jemi të ekspozuar gjatë gjithë verës përballë rrezeve të diellit dhe nuk është e thonë që të gjithë personat duhet të vuajnë nga kanceri i lëkurës. Por në këtë prizëm, do thoja që tek këto aparature kanë të inkorporuar infrared në të gjitha qendrat fizioterapeutike. Infraredi është kurues i mbi 1200 sëmundjeve, me cefaletën, dinitën, metatarsin, në pikësit e gjakut, sinuzitin, astmën bronkiale, ndërtu dhe dhjamin dhe celulitin. Por duhet të jenë të kujdesshëm personat që janë në zhvillim e sipër, pra fëmijët, të cilët janë në zhvillim e sipër, gratë pas periudhës së menopauzës dhe personat epileptik apo gratë shtatzëna që nuk u lejohet. Këtyre personave, për persona të tjerë nuk ka absolutisht asnjë lloj efekti anësor. Besoj se edhe ju vetë ua jepni këto rekomandime dhe këto këshilla kur paraqiten personat. Po, në momentin e parë që paraqiten, thash punohet mjaft mirë për të ditur shkaqet dhe arsyet pse personi shfaqet me këtë gjendje shëndetësore dhe më pas, nëse duhet apo jo ta bëj trajtimin. Duke plotësuar qoftë dhe një formular i cili është shumë i rëndësishëm për të arritur për të kuptuar të gjitha shkaqet, gjithashtu dhe nëse ka probleme shëndetësore apo jo. Ne vajza në fjalë është një vajzë re, le të themi në moshë të re, janë kryesisht mosha të reja që vijnë që i shikoni ju këto probleme apo ka edhe mosha të tjera, mosha të tjera? Në fakt mbi ushqyera që bëhet gjatë 5 viteve 90, ka shfaqur një mbipesh pothuajse tek të gjithë moshat. Dua të them që shifrat janë katastrofike dhe për fëmijët, janë rreth 200 raste në ditë të reja që shfaqen me shenjat e obezitetit në spitalet në spitalin e QSUT-s. Po kështu edhe moshat e mëdha, periudha pas periudhës menopauzës, gjithashtu vajzat e reja në periudhën e adoleshencës. Pra, në përgjithësi në momentet kur tek një femër shfaqet një çrregullim hormonal në fakt, që janë mosha pubertetit, më pas
periudha e menopauzës, gjithashtu edhe gjatë një moshe të caktuar 20-30 vjeçare kemi përsëri një periudhë ku njerëzit janë të predispozuar për të marrë kilograme të tepërta, më pas mungesa e hormonit të estrogenit shkakton përsëri një shtim peshe që shfaqet rreth periudhës 40 dhe sipër. Dhe në çfarë moshe duhet fillojnë dhe mund të vinë tek ju për të bërë këto trajtime? Moshat më të vogla flasin, mund të vinë adoleshentë? Adoleshent, bëhet fjalë për pas moshës 16-17 vjeç, mund vinë pa problem. Por unë do thoja që për të mbajtur trupin në peshë, në fakt duhet një ndërgjegjësim, duhet një vullnet dhe një ndërgjegjësim. Një ndërgjegjësim për pasojat dhe shkaqet e tmerrshme që na ofron obeziteti. Bëhet fjalë për sëmundje kardiovaskulare, për diabet të tipit të dytë, gjithashtu për kancerët të ndryshme të zorrës, ezofagut. Janë problematika të cilat lidhen me një keq ushqyerje dhe për këtë është shumë e rëndësishme që duhet të jenë të kujdesshëm. Ka shumë femra që ciklin menstrual e kanë shumë të çrregullt për shkak të mbi peshës. Gjithashtu shfaqen probleme serioze për shëndetin, qoftë në hipertension, në diabet, në sëmundje kardiovaskulare, gjëra që janë të jo të pranueshme ndoshta do thoja për moshën e tyre. Është shumë e rëndësishme ky ndërgjegjësim për të përballuar dhe për të parandaluar këto sëmundje. Gjithashtu pse jo, dhe për të pasur një raport perfekt me pasqyrën do ishte shumë e mirë. Këshilla ime personale është një kujdes në të ushqyer. Bëhet fjalë për një reduktim kalorish, por me kujdes. Jo dieta drastike, jo dieta të repta, pasi dhe to kanë pasojat e tyre. Por një ushqim i mirë ekuilibruar. I ka ardhur se rezultati dietave ndoshta problemi, shqetësimi që vjen tek ju, më pas të kërkojnë trajtim? Patjetër, personat që arrin të kthehen në anoreksi apo bulimik ka pafund. Tashmë dhe në pasarela kemi parë njerëz pafund të cilët kanë arritur deri në fazën finale, deri në vdekje ndoshta, në mes të pasarelës, nga një keq ushqyerje e tmerrshme, ndoshta nga dieta reptësisht. Kurse si nuk është shembulli që duhet ndjekur? Absolutisht jo. Për këtë ne flasim vazhdimisht në mënyrë që personi duhet të di të bëjë një dietë të mirë balancuar, ku të ketë të gjitha karbohidratet, yndyra, proteinat, vitaminat dhe mineralet që janë të nevojshme për gjithë ditës. Po mirë, pasi jemi dobësuar, kemi arritur, le të themi, atë masën që do duam, pasi kemi ardhur në qendrën tuaj, çfarë dietash duhet mbajmë, çfarë duhet kemi parasysh për ta ruajtur gjendjen? Nuk do thoja që duhet të mbajmë dietë, duhet të mbajmë një regjim ushqimor. Pra mos të jemi shumë të lëshohemi shumë pas yndyrnave të tepërta, yndyrnave të ngopura, të cilat janë shumë vështirë për t'u tretur. Gjithashtu ëmbëlsirat, kujdes me ëmbëlsirat, kujdes me fast foodet, pijet me gaz, lëngjit e fruteve të konservuara, ushqime sa më bio, sa më natyrale, sa më shumë fruta perime, do ishte zgjidhja më e mirë dhe zgjidhja më ideale. Konsumimi pesë vaktëve është shumë i rëndësishëm, shpeshherë anashkalohet vakti i mëngjesit, i cili është vërtet një vakt shumë i rëndësishëm për të gjithë ne. Duke anashkaluar këtë vakt, ne nuk bëjmë asgjë tjetër, përkundrazi, i lëmë mundësi personi që gjatë drekës të konsumojnë ndoshta 2 fishin, 3 fishin e asaj që duhet të konsumonte gjithë ditës. Vaktet ndërmjetme ju i këshilloni pra që duhet të konsumojnë. Vaktet ndërmjetme janë vaktet të cilat shkurtojnë në fakt orarin ndërmjet dy vakteve dhe nuk na bëjnë të ndihemi të urritur në vaktin që do vimë mbrapa. Një kos frutash, një grush me fruta thatë do ishin të mrekullueshme, qoftë për punën tonë mendore, qoftë për të sistemuar organizmin dhe për të pasur një balans të mirë energjike. Edhe për të thyer ato urin mbi të gjitha. Janë femra që kanë këto problematika me shëndetin, me mbi peshën më tepër, apo ka edhe meshkuj që ndoshta mund të japim rekomandime pasi ka edhe shikues dhe meshkuj që na ndjekin? Absolutisht po. Duan të shqetësohen. Unë do thoja që të dyja kategoritë janë shumë të prekura nga kjo gjë, por në qoftë se një femër ka një problematika e saj, është momenti i përballjes me pasqyrën, apo me miqtë e saj që i thonë ke marrë ca kilograme të tepërta, në atë moment kujtohen dhe ndërgjegjësohen për të humbur kilograme të tepërta, tek meshkujt ndryshon. Përballja me mjekun është ajo që i ndërgjegjëson më tepër dhe i trëm ndoshta për t'i rikthyer një peshe të më përparshme. Nuk është raporti me pasqyrën. Cilat janë zonat më të vështira të trupit, pjesët më të vështira të trupit për të rënë në peshë? Zakonisht femrat kanë një predispozitë, ndoshta femrat me zetare do thoja më shumë, ka një predispozitë gjenetike për të pasur një trup ginoid, një trup në formë dardhe, pra bëhet fjalë për kofsh të shëndosha, vite të mbushura dhe me shpatullat të vogla. Ndërsa meshkujt kryesisht dhjamin e kanë më të përqendruar në zonën abdominale, kanë trupa android në formë molle, të cilat në fakt do thoja që dhjami i përqendruar në pjesën e barkut është gjithmonë më i vështirë dhe më i dëmshëm për organizmin së krahasuar me ato në kofshë dhe në vithe, pasi të gjitha organet janë pothuajse të rrethuar nga shtresa dhjamore dhe përkeqësohet puna e këtyre organeve. Por në qoftë se tek femrat
apo të persona që kanë një fryrje të këmbëve, kanë trupat gnoin në formë dardhe. Kemi ndoshta një mos qarkullim të mirë të gjakut apo mos qarkullim të mirë të likidave, tek meshkujt kemi problematikën tjetër që organet janë të rrethuar nga dhjamrat dhe duhet konsumuar në fakt jo shumë karbohidrate, po më shumë fruta dhe perime. Do ishte e mrekullueshme për këtë persona. Na tregoni pak edhe për personazhet e famshëm, personazhe të njohur që vinë, interesohen për të ardhur, për të trajtuar në qendrën tuaj. Ndoshta eksperjenca e personazheve publik i bën dhe shikuesit e thjeshtë që të vinë. Personazhe në fakt paksa kapriços, të përgdhelur, personazhe që është e vështirë ti trajtosh? Nuk është e lehtë për të punuar me personazhet. Pasi thash janë të përgdhelur një çik dhe mendojnë që çdo gjë bëhet me një të shtypur të butonit. Në fakt, unë kam thënë shumë shpesh që për të arritur, për të pasur një peshë ideale, një peshë në forma trufore shumë të mira, duhet shumë punë dhe shumë vullnet. Dhe përpiqem që ti ul, ti bëj njësh me klientët e tjerë, në mënyrë që ta ndjejnë veten jo një personazh i, por ta ndjejnë veten një person i thjesht i cili ka nevojë të nënshtrohet disa rregullave, disa ligjeve, disa regjimeve që janë shumë të domosdoshme. Ndihem shumë e kënaqur në fakt me personazhet VIP kur punoj, pasi janë personazhe ku tash problem ndoshta punën që ti bën, pasi do s'do është një reklamim goxha i mirë për punën që ti bën, pasi unë mund të kem dobësuar shumë njerëz të thjesht, por që nuk janë të njohur. Ndërsa personazhet VIP tërheqin edhe më shumë ndoshta njerëzit e thjeshtë, siç e thash më. Do të ja për shembull për Luzën e Portokallis, Renatën Cacin, aktoren e njohur, është ka humbur 31 kg, nga 81 kg ka vetëm në 53 kg. Ka forma shumë të mira tani në këto momente, ka një gjendje shëndetësore të mrekullueshme. Edhe ndjehet se jo shumë mirë me veten e saj. E pranojnë në përgjithësi personazhet publik që i kanë bërë trajtimet? Po, dhe unë pikërisht po përmend të personazh, pasi ka edhe personazhe të cilët kërkojnë të ruhet privatësia. Duan të ose unë kam dëgjuar shumë shpesh në intervistat e personazheve që kanë ardhur dhe kanë që ju i njeh humbur kilograme mjaft të mira dhe të dukshme në qendër ku në media të ndryshme kanë deklaruar që në natyrë, mosha e re, bëj shumë vrap në liçeni. Kanë ndihmuar. Jo, as ditët jo, po ushqehem me fruta me perime, bëj shumë vrap nga liçeni dhe palestër bëj shumë sepse ideja e palestrës dhe vrapit nga liçeni i jep idenë që nuk është, në fakt kjo nuk është një ndërhyrje, as një ndërhyrje që do thuash ka bërë një operacion plastik apo diçka, sepse në këtë prizëm ndoshta do parajgjykohesh njerëzit. Ai është thjesht një trajtim me aparaturë i cili nëse ti do të duhet të bëje shumë vrap, shumë palestër, do të duhet të reduktoje shumë edhe më shumë kohë fizike. Kjo bëhet në një kohë shumë të mirë, shumë të shpejtë dhe pa pasoja, ajo që është më e rëndësishme. Anila, unë falenderoj shumë që ishe në studion ton për gjitha këto këshilla, rekomandime për shikuesit tan, mbi gjitha për ata që po na ndjekin dhe që kanë shqetësime me peshën e tyre dhe që ishte kjo edhe një spunto për të ardhur tek ju për t'u drejtuar për t'u nënshtruar këtyre seancave. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit. E ndërkohë ne do të vjohemi te programin ton, po një shkëputje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi përsëri në studio.